Situata në rrugën e kombit vijon të mbetet problematike pasi në aksin që kalon afër kurbinit, kjo rrugë rrezikon të shembet. Ministri i Transporteve Edmond Hagjinasto, i shoqëruar nga prefekti i Lezhës, Altin Jaku, dhe drejtues të autoritetit rrugor shqiptar në orët e vona të mbrëmjes së të shtunës, mbërritën në këtë zonë për të parë nga afër situatën. Ministri Hagjinasto tha se janë angazhuar të gjitha strukturat për të shmangur rrezikun që kanoset në këtë aks rrugor, ndërsa theksoi se në të ardhmen do të kryhen investime afatgjata në të gjitha akset rrugore ku ka probleme të kësaj natyre. Jo vetëm këtu, po edhe në disa pika tjera ku ka pasur probleme serioze me rrugën. Autoriteti rrugor shqiptar është duke bërë projektin përkatës dhe do të ndërhyhet me investime afatgjata. Mendoj se është momenti për të bërë një thirrje për të pasur kujdes. Temperatura do të ulet në mënyrë të ndjeshme. Ky segment është shumë vulnerabël, shumë i prekshëm nga bora dhe akulli. Ndërkohë për të shmangur rrezikun që i kanoset rrugës së kombit nga gërryerjet e lumit të madh, janë hedhur qindra metër kub gur dhe inerte nga mjetet e ushtrisë dhe të firmës kontraktuese për mirëmbajtjen e këtij segmenti rrugor.